Mam, Ha. E di që ajo Elsa do martohet. Ua. Do bëj dasëm? Po. Po njerëzit nuk i din lek, po nuk bëjnë dasëm. Do bëjnë? Po unë e di që do më bëj dasëm. Si e di ti? Fole me maman asajt. Ah. Mirë. S'di sa t'i japim. Po qa të japim si dhurat? Po lek do i japim si dhurat, jemi shqiptar ne. Nuk japim kështu si amerikanët budallin. A shkoj ke dhomën time në atë kufi poshtë. Më sill atë libër. Më sill atë libër. Hec. Qa është kjo? Po, kjo. Kur isha martuar, do shikoj sa më ka jap mami asajt. Për lek edhe ne i japim një lloj. Po kështu bëjnë shqiptarët. Si e ka bi emrin? Izeri? Prit. Aha. Nimi. Nimi? Okej, Nimi. Qenë ka shumë. 500 une, 500 ti? 500 unë. Dakord. Po mirë t'i japish mamin, se Zoti të bekoft një martesë të bukur. Okej, 1000 dollar. 500 do më japish. Dakord. Fute këtë prap në vend. Zoti bekoft. Bravo.